A ka ndalesë me gjujt dromcët e bukës pasi të han bukë natën, sepse natën nuk pish por me gjujt dromcët e bukës. Por duhet pasojë ku po i gjun. Kjo më rëndsi. Andaj nuk ka më rëndsi koha kur është, por është më rëndsi vendi. Mos i gjujt ndokund ku shkel koma njerit. Por kujdesu që ato që ti nuk i han, apo kujdesu që ti vendosh në një vend që ka ndonjë shpenzë me hunger. Vjen ndonjë plom në një shpenzë në zog i vogël, ato i han. Andaj kujdesu që këto dromcët janë në një vend që dikush ka mundësi të përfiton prej tyre e mos ti shkel dhe mos i nënçmo ato. Kjo do të pas kujdes, nëse puna e kohës a është natën apo ditën nuk prish punë, nuk ka ndonjë diçka që përmend se ka ndonjë problem në këtë drejtim.